Një 25 vjeçar u qëllua për vdekje nga policia orët e para të mëngjesit të kësaj të martë. Sipas të afërmve, Klodian Rasha kishte dalë për të konsumuar një kafe në këtë orë, kur efektivët e forcave shqiponja e kanë pikasur dhe janë afruar për ta ndaluar pasi nuk lejohet lëvizja e lirë pas orës 22. 25 vjeçari Klodian Rasha nuk i është bindur thirrjeve të policisë për të ndaluar dhe është larguar me vrap për në drejtim të banesës së tij në rrugën Dritan Hoxha. Sipas versionit zyrtar, në këto momente ai ka nxjerrë një armë të dyshuar tip pistolet dhe e ka drejtuar për tek uniformat blu. Dhe pikërisht në këtë zonë, forcat shqiponja kanë qelluar për vdekje në drejtim të tij. Ndonse dinamika e ngjarjes mbetet ende e paqartë. Për xhaxhain e 25 vjeçarit ai nuk kishte armë me vete, ndërsa ka qenë me probleme mendore. Kam dëgjuar që thonë se ka pas armë. Kjo është në mënyrë absolute e pavërtet. Ai ka qenë i smur, është kuruar me ilaçe për nerva dhe herë të tjera ka qenë i dhështruar për këtë punë. Tashti, ai nuk ka pas armë, gjatë ditës ka punu me babën e vetë dhe ma vonë është ndjedh i lodhën. Është shtri në kërbat dhe ka dalë nërën ditë natës, a ma para, u s'këm qënë këtu, nuk mund va thome exakt këtë punë, ka dalë me pi kafe. Kërë kanë njoftu policia vlajnë, sepse djali është arrestuar nga policia. Dhe ki ka shku gjesi kur është arrestuar djali. E kanë morë e kanë qumë në drejtori, ma vonë kanë thonën që djali ka bo aksident me polici. Ma vonë i kanë thonën që ki ka vdek. Pas mbledhjes së grupit hetimor, policia bëri me dije se u gjetë dhe arma pistolet që mbante Klodian Rasha. Zyrtarisht u tha se pas këshyrjes së vendngjarjes dhe zonës për rreth, u bë e mundur gjetja e armës dhe karikatorit. Për vrasjen e Rashës, shërbimi për çështjet e brendshme pasi hetoi rastin arrestoi efektivin për shkak të tejkalimit të kompetencave në përdorimin e armës. Sipas ligjit për përdorimin e armëve të zjarrit nga ana e uniformave blu, para se të mbërrihet në këtë pikë policia duhet të identifikojë veten e saj dhe të kërkojë ndalimin e personit. Diçka e tillë pasohet me thirrje të tjera e nëse është e pamundur, atëherë policia mund të qëllojë pa paralajmërim, duke synuar pjesët e poshtme të trupit. Gjithnjë duke qenë në proporcion me rrezikun që i kanoset.